Nga vetë atyra, unë gjithmonë kudo që shkoj, gjithmonë prezantojë. Pavarësisht se më njohin, është në edukatën time, e kemi si familje, gjithmonë prezantojemi. Unë jam Agrollaka, djalë i Novruzit. Jam i vetmi në racën time që jam aktor humori. Gjithmonë, historikisht që nga kohë e Skënderbeut, dhe thua që shoku ngushti i Skënderbeut ka qenë Lakaj, ka qenë nga ne. Dhe kur luftoni të dy bashkë, ne që a thoshim pralla që Skënderbeut ka pas shpatën 2 metra tjera, shpatën 2 metra ka pasur a i pari jonë, viziton. Dhe në momentin që luftoni me Turqit, lodhe Skënderbeut, thoshe këti kur luftonit me fjallë, vazhdo ti. Priste këy në fund fare, namin e mërë Skënderbeut, këy joni gjithmonë edhe nuk kanë shkuar sot e kësaj ditë. Mi thatë, kemi nëzirë vetëm trima në fisin tonë. Vetëm trima. Pra, faleminderit. Në të gjitha luftrat kemi marrë pjesë, gjithmonë kemi nëzirë komandant dhe komisar, nuk kemi asit dëshmorë. Po kjo, po, asit dëshmorë. S'kam pasur rastin të vritën, qa të bëjmë, qa e? Po kjo nuk ka penguar që nga raca jonë kemi 400 veta fitues të garave në atletik 100, 200, 400, 800. Sepse sa fillon dhe lufta... Nëse, unë gjithsesi u ushqeva dhe u rrita me mendimin që ishim racë trimash. Dhe do vinte një moment një tentime që të provoja me të vërtet forcën dhe trimërinë e racës. Në 97-ën, i matë vjen në Tiranë dhe më thotë, dhe gjokë të gjale. Ka plasur vjedhje madhe me Malijaj. Unë kam ja 30 pula atje, po 6 në ato më bëjnë 2 koqeve në ditë. Dhe vinë ato bandat, më prekën pulat, unë të ndove gjaku dhe një gjuhë. Ba, orë, ba, mi tha shumë, se në ziton. Orë, mi e për një automatik, mu ati pa lafosesh. Automatik, i tha shumë, që kërë, marë atë shemi në komisariatit të pelenës, më tha mua automatik, bëndra bim në gronë se armati pa leje. Marë një qiftë të shot gamba dhe palos këtë doj, është në regu, është për gjak. Unë isa nga Tirana, mora dhe baban me vete, të repet e balë që të anirë bërë autostrada, që ndruam aty dhe një pilaf, një pace dhe një gotë verë. Sa piu verë në Vruzi, pa ato maskat ishin në shdo 6-7 km maska. Edhe unë fillohen qikë si dridhe isha, marë se sapi. E ke mërkja një këta mangë, nga ke njërë, e ke të shpetë, mos ke frikë. Ka shumë po maska, babi, ma futi me plëmë, pis, nga ke njërë ti, bashkë vëzdo, e ka të kjeshe e amonë. Një të makinë në asë 3-4 km, kur do një 7 veta me maska. Ba, dhe ndaloj vetë makina. Ndaloj makina dhe unë gjithë të merë sytë nga babaj se mos ma futi me plëmë prapë. Kur e pashë babanun, dhe jo të dërzoj që nga brënda që të nga shona ta kasë. Kurse e nënën e kam gjirokastrite. Nënën e kam gjirokastrite. Mamaja ime nuk e edhe një pjatë gjele poshtë edhe pas 3 vjetësh. Bines, vajtë një herë, se ka filluar kjo bota moderne e gatimit, jo se që bëjnë sa alarabjata, bolognese, milaneze, po ne duham në një gjime lugë, i thash, mamaj, i thash, ka në një gjime lugë aty, a, tu bëf mamaj, a, po hape frigoriferin, shikoj në qoshe frigoriferit një pjatë fasule e shkurtit të 2007-ës. E hëngra, të e mora e zjeva, i futa sa bukë të thekur, vaj u liri, a, tu bëf mamaj, a, gjak e dhjan të ushqimin, mos e hirmi poshtë, ta. Dhe gjo mua, ajo s'kishte pik vlere, pik shia, zje, po me ato që hodha onë, mi kaloj nga 2 orë, marë mbesën në kra onë dhe dalë për ta shëtitur, se ishte 4-5 muaj ishte. Në më filluan të sa fika në barë, këzi unë këtë veja. Me tuta sporti, bëjt ikja këteja së mambante. Bëjt ikja këteja së mambante. Ma o sa gjronë zi unë, që të bëri mamaja gjiro konstrinte. Në një moment e shtërnullat mirë vetëm, edhe e ca kështu. Eta, sa u futa në ascensor, ta është bërëtje, mojë, ta është tjetë tjetë, tjeshtë ishe një zhjurë. Kur më gjitha në kapin tim, apa deri ishe mund me kolare një 70 vjeqe. Sa pa mua ua... Gjore, loqe. Po të gjoja, po të gjoja. Na hejnë mërë të njërë mërë të e gjë Allah, vëse këzë shjetën në të. Në katin e 7 zviti ke flaka dhe gjova një zënuseje. Ty qërbësiri qërbër, ty kancer madhe, u me rrëm, o kërbësir, o kërbësir. Pas 3 ditësh isha vesh me kostume kolare për një. Shqarje, ta të bomi për atëm dolla, shqoja dhe në të tërë të të tjera. Qa keni të tërë? Ja të artisti kemi të balë, kanë e dhe, parë Bravo dhe njo, të të mërë. Ka të e ditë të se kurë. Ka të me mali të ajë.
am pun v-aș doa, să fii în el. Pun să aștept că mare mare, nu că tașe aia. Te ducem, că am ții dragă, hai de dragă. Dai de pie să nu ce că-i puțin. Cum ești cum, băi? Cum am pun, băi? Nu, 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 băi! O, șocolăgăți carcuși pe tine, băi, eu! Un... Zici, măi, carigăr, tuturile, măi, zici, carigăr! Un camar! Zici, carigăr, tuturile, adări, tu, șoc, mă rog! Zici, zici, mi-e un camar pe Superstar Market, băi! E, mă rog, băi, băi, băi! Si domos pentru situație. Vai, am un haita cu cocoșca. Am un haita cu cocoșca. Super șef, eu pleja. E mora reș. Mi se gnoi. Ne gnaia. A cam uți. Mai mai că eu pleja, o să te duc pe spoti. O să mai pe popă tu mi se. O pușo. Ne dăm momente. Por favor. O să mie, pasca de șef. Pasca de ne gâlce gazet de mie. Nga një koshirë të gjithë nuk atër. Ka mundësit të lutën? Ha? Ka mundësit të më lërta, një më popë. Jo, të ka marrë për shpun ty, o ka marrë për shepë, në të të drejtër. Më lërë të plasë. Në qëtë se nuk paguan mujë për të rishko në punë. Që burgua... Si kemi gallu, që shmija, kemi pasë mirë, shëshyrë, broti, shëshyrë, shëshyrë. Nuk të përken, nuk të përken humorin të ja, por se rëtoj. Jo, shukodur, nuk është punë e se nuk me përshin humor juaj. Unë ka marrë tjeshtë për shepa, ku të tërë? Jo, po, nuk të përken humorin. A, se përken humorin? Jo. A? Jo. Se se përken vendim, sa si? Përshin shumë, shukodur. Po atere? E ke shumë gëbim. O të jeshtë në mërë për shefa, kuptojnë, du me një që tu me ty. A ka më gjithë drejtë me ty? Ja, ja, ja. Unë me thënë drejtë e shokë a grënë, kam shanë dikur, kam shanë prej të rëpoje. Po? Masa nej, ta shtiko të funit janë prej të pelene, po me origi për një dite. Nuk e kuptojnë a fare, se kuptojnë a fare. Mund të të ujtësht ati të vazhdojnë, a bravo. Ashtë kërë burgu si zborë. Do me thënë... Je zilishar, je zilishar! Aje, ta maroj unë dhe pasaj vazhdo t'i. Apo ke përkëtë në njërë? Se të po fole, fole dhe njërë me mua putu me milion! Putu me milion! Koj të thoti mu putu me milion? E në shkoj unë këzisha, i thëmë sheke vë gjallit të më ti. Po, shashtu ja bane, sheke vë gjallit të mu bane, gëtë mja futi grusht. Por, i thash unë këpër t'i vë si zba dhejt urgentisht, i thash. Urgentisht këpër t'i vë dhejt. Tha, dhe t'i vej dhejt këtë pusë shme milon. Ha, u thash unë, unë mu pusë me milon. Po t'je një milon. Kur, unë milon e shkete kam këshi. Unë si kam... Të bitohim si kam dru në i herë dy fjallë me ta. E kam si më shërështë, të më shërë si bufë. E ne, shkova më se ne me pagu drita. I tha shumë, me falë një dojë për më kanarë shumë fatur e drita, me i tha. Po. Tha shlutim, ka më zi ule i shika të shmimi, se s'kena lekë. Po, sa të ta u të shmimi, kur të pusësh me milo. A, ti si u bërë në shumë, po zërë. Po, që kene mua, më i gjote? Mi ko dru një marë. Tu të përshpime në bapazar, vje të të finizim o arë,
dhe shumë rëveti, thash, dhe ta marrë vetja kur puzë shmenillën. Hau, thash unë, jërë shmenë gjithë. E në ti filizit, du më thash, mu puzë me burra të huj? Në ola në shteta, kur u hasa me milën rrugë. Shifun milën, shif milën a mundë. Shifun milën, shif milën a mundë. Milo, Milo, Milja. Milja, bra, Milo, Milja. Oajsh, e dreshka. Ti qa ata qa bitën këmë duke gëmë. Shumë qarës bitën e bërë shumë pa gëmë. Pas ka ardhë shumë pjus me vete sotë. Po, po, të bëna gati se edhe zhjilë kajtë e ne. Kur, tu pa u me milën, tu pa u me milën, milën shif mu, u shif milën. E ne esë një moment i thosh, haroje i thash, haroje, me ti të bitë e kur thash të buti. U habit i shkreti, po shkoj put vetë atje me bishë në shkoj. Po, putë me milën do më thonë që nuk bëhet këmë mua be. Putë me milën do më thonë haroje. Jo se përse duke putesh me milën vërtet, e kupton a jetë, e kupton sa e trash jetë, ha? A daj, qesh në njerë ku më bërë në njerë ju mërë në kërë. Me ta maj? Me ta maj. Ku këtova se du të më shku me putë me burën e hujë? Po ti për të putë të putë me këtë duash, po që nuk është kështë si që me të putë. Qashto, thuj dritë stani ti shoka dhe, dhe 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 dhe. Si zonjë e vitë në djekë shumë njësë horoskopin dhe i lezoja, tje futem direkt se jam shënja e demi. Demi sotë të thajë, paraja, dashuria, shëndeti, puna. I lezoj do t'i që sa lezoja është asë njësë në horoskopin. Edhe vrasë më një me të temë, ku të vetë të shikojnë qikëmore, se do pak qikëpak, kemi ardhe në atë moshën që fillon disheza, nuk bajnë frenat edhe fillon edhe e kërkon besimin dhe ëndrën. Pandaj ju përqen me falxore, ka vajtë në jemi falxore, fidxanë, gjera, gjitha, asë i do mos graria, pa ju burrat e dhimi fare. Ha? Të gjitha është do më njësë të fidxanë i kekë shumë. Ke një rrugë, shtata, teta, a përqen shumë. Hajde, ku ati kjo? Ha? Që të drita s'pa kërë të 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 kërë. Qa gjerë? Trubu të qa gjerë. Si trubu? Shumë trubu. Qa thua mojë? Pse? Po laj du jërë duar të parë të gjerë që nga të shumë. Me shëtë të mirë qeke. Po pëse ku shikon shëtë të gjithë tu? Po se shikon të dorare të që shikon të barë. Aha. Vizori konë. Pas ki një rrugë të gjatë, e të kjo rruga që do vesh të taku keni me ati. Me ha? Po ku do vesh një? Në Athin. Po pëse për të ku sigur e që rruga së të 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 dhe gjotashtë. Suksesi. Po, kjo gjishti do të tregoj që je okej. Okej. Po, kjo tjetëri është tregoj që përshëndetin. Kjo është përshëndetin? Edhe tregoj që tregoj që tregoj që tregoj. Po, kjo tregoj, po. Po, kjo kontrolon vezëm atë punën për vezë. Po, kani që s'ka e për ata, është kjo që është gjishti fejisës, bartisës, dhe shumisës. E, shikoj, janë fejuar, janë shfejuar. Kjo është gjishti kalamojve. Po, dhe shumërdetet. Shifeve si qa kini ikon. Dhe i kru pas i ka pëllë atë për të rritë të të rritë. Ik, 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 ik. Uaj, papa! Amano, Montana! Uaj, papa!
Ei, mă nemesc cu vârtet că mi-i zic și două femei la testa. Mă timp, îți paru ai până la șchia, mă, de cât poți. Care îmi vine în mare. Și eu zic că apăr coc în aia sigur, că arând îndețe să ne coc, om îndec și de cuvete, mă. Ceapă, mă, zic la lai. Mie, ceapă, mie, mă, mie, mie, ești cum te-a? Portofoli? O portofoli. Hai, da, și cum ți-mă? Tu de ore, maniac, tu de ore. Ce maniac? O maniac, ce? Sunt gobe la lec, dar vai barcul de coia, nu mai zic eu. Barcul și trecut legăs? O barcul nu vede, trecut legăs, mă șunghi, dar pe mă șunghi doar. Nu pe mă. Bine, de tu ești... Tu portofoli, era în Irsna Ceanda. Tu portofoli. Era în Irsna Ceanda. Ce se ave? O, normal și-a dat, sigel e după aici, ia-mi bolea. O, mă trai, dar! O, mă trai, e! Mă cțeai coc în jusul propiciu, îmi da... Ia-mi lidul și unii. O, 2 minute, mă, 2 minute ai dat. Și e 2 minute, 2 minute, tot 2 minute ai care nu-i dat și lui Dimul. De mă mir, poteți să-mi dați chepia portofolii și dorea, o țeva aici. Na, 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 ciuri, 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 mă, da. 2 minute am zis, din se convede. Pe bașul, ia mi lidul, mă, trei, da. O vedem 2 minute, atât lude. Pe mine, pe portofolii, eu 2 minute, pot trei dir care mi-a dat și ultimii, da. Deci, ucone, vedeți și mă avem. Deci, tii, mă, sunt lode, și un câmp, dovesc tu lesică. Se tătucă mi vietă? O, șu, moși, stige, moși pe logarană, și cu tii drăgonte. E? E vietă, da? E vietă și un bar. O, dar se... Ce mă crește doi gimnă la școală, eu te bas și mă să... Fii? Tu-ți mă la școală, am să-ți bas. Cur? Cur de gemilerie ne prindă. E? Mira? Igori, e, gale. O, bucuiem eu. E? Ce-a făcut eu aia? E? Le zi am iluzoară. E ce-i tot cea camă? E? O, e, e ce-i tot? Eu? E? Ce-a așa? O, de derobur, e? Ce-a, vidiri, derobur, e? O să vin turmărea, ă? Vinirii, vinirii, frate, de azi și exiare, ă? O fiu, e, m-am fluat cu Victoria, bă, m-am fluat cu Victoria, bă. Ă? M-am fluat cu Victoria, bă, bă. E, ia cea diapă? Ia peat, nu-i doar, joci, e. E din ziua cu Victoria. Cu Victoria de azi pune aer, da. E din e. Fișe în șoată ăla. E țar nu-i șuter. Doar, e cam tot trebuie. E, poftor, poftor, șezi unde sunt dâmbleaua, șezi unde sunt angălic, poftor, ăștia-i nera. Se vede mea șuma tieză, eu e din nici, s-a dat șnoarea ca multă, ca mentor cu dore, bine un alt de girocață, stără, uuuu. E, de? E, vede, de mirus ne luăm, mă zic, montană, mă, mai de mână ne luăm, mă zic, mă, se mă lepa studioa. Și eu, cu-i mă, e, burul lui, dar. Mă, mă trecă libra, îi tarse, tita, apie libra, dar ce să-mi cheia pe mâna de ne luăm, zic, Pe metod, metodul e pentru 20 de cic dună, e cic măș cu lidun și mă lase. Gida femra ta, dar meni vezi, ea se pune veste. S-am și un tiraj, aș pot mira pe el, mă. Că, ca tu trebuie. Mă-ți dată mă duați, stimați, mă-ți doamne, că tulpări! Culmea!
kjo lagja të njëra, në manë keshë. Ta fët vlajti, lepë, sa të më kesh mua ty e krejtë e mendë. Po tu e se më dishe, hë? Është një shpime që aty, aty ka një breg vitiriu të zbukuruar bregin. E aty është një qenj me zinxhir. Sa që për qenj të rrë! Të rrë! Se je pa parë, më dramime, me atë më ndimove po. Re, më zdo të me gjua që s'ma thënje. Më këtë turë për ngulma, se e dhe që shmë thashtë të gjysh jam orë i jam pikon. Më thashtë të gjysh marë. Manala, kushtu. Marmalate? Jo, po. Ka për që, që së shkirë? Jo, po, recel figu, motra, recel figu. Re, më smirë ma këti, po, se më datë me gjë që s'ma tëjë. Gullmërën, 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 gullmërën. Do më qosh atje, më, do më qosh atje, ama të keshë. Ta për të qosh atje, më. Të shi, ti ku të një të shkoj një... Po, të gjagjaj, më, të gjagjaj, hë. Qek të gjagjaj, më ndana njerëzi, tas njerë. Qek, po, e mba nëndë që tash të sheshi. E, hë. Aty ka njerëz që lëvri, lartë të pështë, lartë. Aty ka njerëz. E, i thoj, është ko, është ko. E, dë dhojaj. Më që të shpje gjagjaj, të thoj. Qa, tua, më, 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 tani me gjojtë, ika tani, ku martava tani, janë këta martu, ika martava. Mi mire, ato e po të gjojtë që tani, kom si zoologjike, di që kushtë? Që shore, ta kom si zoologjike. Qa, tua me, je pa pas pare. Ama me, po nësillë me një që të gjerit të shumë.
Po ka tulp pak. Ka tulpi me familjë vogël ai ta shoh se ka prer, se u posa bash, nuk më kjo të ndjek. Mirë, ja po e sërra. Gruja. Da, sa o.
Sige qënë? Mirë, falënderi. Ka është poja? Fa mirë, rëllirë. Mirë. Pjole? Mirë, më ta. Ta e si pjeqë. E? Me ato, se kur ishim tri, ne, hej, reshim qitë natën pa qumë. E? Po ta e nga gandajtë të probleme këshu, gjëllëgjike. Pa shumë? Enes. Dha fosu ke falenam. A? Që u për të jam doktor Grash. Po marrë lejtë nga burat, më kuptonë. A shtu, ha? Dha fosu, dha fosu. A? Tipo? Fa me rap, dha fosu. Ka po? Aje. Dha fosu. Po doktor të ane... Urdo, dha fosu. Trot, shkurt më atë. A, dha fosu, me, miro. Nesma, nesma qina. E? Ha? Aje. Sla fosu. Sla nes, po. Shtet, fale. Po. A shu, ha? Mi shikurdo. A? Po pasi baroni pun, keni jetje, ju pijet ujë. Jo, pasi marim pun e fin gjumë, a? A shumë. Për mua, keni ndjekur kondicion të stafë. Da përdo, baroni, nuk diskutore. Ishtu, orë doktor. Si? Para di, afshin për në maqis motor, orë te. Më falë. Ha? Më falë për e se ka, unë ka trau me vëllatë, për e se ka mekanikë. Dhe duke mërë mua apete të tila, unë vartinash edhe unë të shia fusë Roma për Toma, më kuptarë. Me në s'ka që, po. E, andaj thash. Po, si një apete? S'ka problem. Ti ke patet. Ke patet. A fësht në kytja imës. Orë doktor, orë doktor. Ti hipi unë, një kjo, orë te. Dhe me ndale, se t'akord me. Minut, minut. Po t'akord. A të patet një të? Maj. A, shketa të e... E, premire, i gjo mua se ju i sfortoni vetë motorat, bre. Po? Nuk e ti, bre, jeti i kasin për njerë, më kupton. Kasin kjime të nga tali, bre. Por, të nga tali, bre, të gjo. Vajt, kërda që, dhe jemi, o, më kupton. Dhe sa ju në tërë, tjene të fukë. Më kupton, ju t'i fekti. Dhe pasaj të gjironi të peni... Por, doktor! Ti vajt, ti toni vajt. Po, lërda që, të nga tërë. Ortes, ku marë për maqinën, tu ku marë për problemin asaj... Dhe pëmbaqisa. Ja. Dhe pëmbaqia të meraja. Pa diskutim falë. Po, ti unë, bre. Ju t'i fekti të tëra. Por, doktor. Ori, bre. Arrive nga shqipre që në fërë. Dosë ku marë për maqinë dhe dajmë atuj si një lafë një mizi, bo ku që me më bërë një tri si kërë. Ja. Ha. Po federit i majtë që të kapërë. Të të majtë në kërë si, si me defekt më duket. E? Nuk shikon mirë në këtë më duket, e? E jo, e? Ape guatrin, ape guatrin. A doktor? A ta e po ta, lo doktor? Më falë, më falë. Më falë bre se përseri unë nga trova me vëllamre, me kuptonë, me prisopre, e të kipë. Dhe gjamë mua, me i zbetë, me i zbetë, se po nuk të e mirë, t'ja futro ma për domë, pasaj. Qatar, më t'a pritë se s'ka lirë e sletë ma punta e. Dhe gjamë mua bre, dhe gjamë mua, ose për ndryshe ti ke t'ikë motor, dhe po t'o një motor s'ka shtë të bejë, bre. Shtë të bejë, apo jo? E? Shtë të bejë bre, s'ka të bejë, ose do të venë motor të ri. Qarto, tani, ti do të anësh jashtë, unë do të angrej këte, në urë. Dajnë për jashtë? E, ti jashtë. Të shlejmë të vetëm me krumë këtu? Po, ti për jashtë, bre, a do të regullojnë, bre. Ti jashtë, keme si këtu. Ti? Do të angrej në urë dhe do të ashtë nga poshtë, më kuptonë. Pa me rap, bre, pa me rap. Pi, bre. A e këtë qëtë të një? Aje. Ashtu, a? A ratë nërë në kuta kështë, e në ajë bashkë? Jo, të kjera punë e dëne së falë apo i shumë. Pavo. E, dakon. Ku shko, ku shko? Apo bre. Ku shko në rëte se ku në kryo të u vizitohë atë e? Jam doktori, se me në sërbës. Qa fërë kështu për mua bre? A, da, bre. O, ti do që keme shumë brudën ti me. A, e bre, se su veqa me. E, mekaniku drejkit. E, bre, me klientet. Po, se të provoj, bre. Qa të provoshë? A, ma, bre. Pas të doktori t'i është? Jo, bre, nuk e doktori e vëlla ime, mekanikë, bre, se... Po t'flef shaton, për të shetë të kruar... Një gjokua! E, një gjokua! Për mua, jo të doktori, atë të mekaniku, që e ku të duash, ke t'jen për motor dhe marruj, kak, apo jo? Aje! E! Falë falë dhe shumë, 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 fal
Thank you.
deri për mua, i thori që martua. E në pjetë i nisjet grua mori... O e ka flori, o e ka flori, o e ka flori, o e ka flori. Familje Leshi. Në jo këtu që, e risa të bëjtë të shkejtë të... Qa, Viti? Që do t'i mise që zemë gruas t'i me unë, që do t'i? Ti paske fut për bismo. Po që të nëmi për krim? E mami. Po, një të i barkë ka valjë të grimka. Shkefa ja. Ma shëtë një ka ti të fërë. Fërë! Vdekshë për ty. Sa të kam dashë në unë, ti më të kurti. Që su mi për të lagi? Kus ka dashë une? Ti, ti. Po të marrë për ty mi. Po si, po si. Të të bëjnë një pjëtje. Po je. Kemi 20 vjetë martua, po duha të më flasës si që ishtë. A, pra, fërë, fërë. Ma ke drezur në një. Këtë dhe fjerni? Këtë dhe fjerni? Këtë dhe drezur, une? Të pjus si tjerisht, ma ke drezur apo jo? A, për koptate jo e si e, që e të sondi? Nuk më ngele qemi, se nuk të thonë që ja buri filanës nuk e ka drezur asë një e. Hapet nami kohë, ma thuaj s'ka gjë. Ma kja shratu për të thëmë jo asë një e, për të. Po s'më ngele qemi, budala. Po të më ngele qemi. Se për kokë kërë e mojve? Për kokë në tëmë, se fëmijët janë në fundë e tyre, ne jemi bashkë e kemi. Hapi në hapi. Kam halë, një dhe të hapëri për nëjtë. Po së më gëllit të kemi për halë, mua e. Me thonë drejtën, kontrastu. Pes dhja. Bajtë no. Me këmë anë këtë drejtë. Ta kom drejtë me... E para ka qenë fatërinja. Pa, ma ke dhërë më shumë se një herë. Pa, pa, ma shumë. E dhja, e dhja. E dhjuta ka qenë roba kjepse. Roba kjepse? E. Kush ishte kjo? Nuk të trekuj. Po qanë që pja tje po mbrekë? Kjepse patalonat. Mëso shte mund kushtojshë, hajde të heqi të gejtë. Ta ishte? Pa, pa, për herë. Po tjetër? Tjetër e masë ne, ishte guzhinjere. Guzhinjere? Tjetër që jam mërë ashtë jo shtimi, o përne. E ti, e ti, shumë bukur. Po në një tjetër? E funit, masë ne, që të të sebo në tyne, është shokja jo të i nështë. Cina? Nazmija. Nazmija, qyqa, dhe me Nazmija ke vajtë më të zi. Po që ka Nazmija më të bukur se mua? Qërka? E? Nazmija ka Parkinsonin, si që paska, drejnës të kështu. Ti nuk të ivesh, pa pravë, të puti mu të regati prava. S'ma mërë të mundja për nasë një, nejse, nejse. Po ti, ma ke drejt një herë, be. Për kopta, se më njëllit mëra. Me tjak! Hapi lëf, hapi lëf. Për kopta! Hapi lëf, hap! Nuk du me hongë shumë i lafë, se hongë shumë drejt për ne. Hasa të duha se ka orës plët, po ha! Dakor, dakor, për se këshim fjallë ke pilafi, e këshim fjallë, më qafë me, a ma ke drejë, asë pa ke drejë, këtë pa kujësit të të. Edhe unë mundu të dhejma, dhe për që pilafi? Shumë! Pa, pa, pa! Këtë pa bëjë? Pa! Një do, se nuk pas kjarove mirë, për këtë date, a ma ke drejë dhe asë pa ke drejë, për të. Do pilaf tjetër, se ka ndërë. Ta, ta bëjë? Du t'a kuptosh se sa të dua dhe sa të kam dashur unë, në pot t'a rritë me të rasi zoti. Njëna ju të dito iki, unë qojmë me iki vetë i zonë, të ruasht ti se t'ka pasu si dritë në syve t'ka pasu. Ka i fudela i jeti mi? Po si. Për që me përte unë, ti gjështi para me? Jo. Për që nuk i unë i unë pati mi? Iki unë, jo. Pas ki herë pot? Iki unë të thash. Po u tesë për ty mi? Edhe. Kushe? Kushe? Ape një derën! Pushje! Jam vdekja! Kyqa! Po kënë nga në të gjoj! O! Ape një derën, sepse ju shoh, ka marrë të marrë njërin nga ju! Ika unë, po ikish!
Cu tu shoshti? Do i kiu. Ashi e bot. Un kopti. Po jo, jo. Po kop tatë jo. Do i kiu. Un tam. Un. Te di kur ma rrep ti. Si. Jo pra. Po un të ta shun. Po pra mo. Zini. Mos u zini, vendoseni. Un po largohem dhe do kthehem më vonë të marr njëri nga ju. Po i kjo unë, mos të zjeni, më të gjo, erdi momenti, më këta, do i kjo unë, do i kjo unë. Për kokate, gjash shatyja, do i kjo unë. Po do i kjo unë, mos të zjeni. Gjash shaty, do i kjo unë. Po ku do shkosh? Do i kjo unë, që ka i të vijë kafe unë. Se nuk rritët pa ty. Mor shka ti këtë të kom dalë fort një zjetër. Si mund të lehu ty mi? Pi kafe të jetësohu, po mos të diskuto, do i kjo unë. A ty t'ke mu, ke t'u pi bomi t'ke. Mirë, mirë, shko, shko. Mos t'ka t'ke. Ik, ik. Deksa për ty. Ik, ik, pi kafe, pi kafe. Pa më da, a ty t'ke. Ku shërt? Vdekja jam. E vendosët? Ik, t'ke, kafja e bomi t'ke. Ik, ik. Shumë interesant. Po për çfarë do thoni ju? A për çfarë? Pikërisht për valizat e grekëve. Se ata kanë shumë pretendime për ushtarët e tyre që kanë valiza këtu në Shqipëri. Por që të na e shpjegoj këtë, kush mund të na e shpjegoj më mirë se gjatë e meja? Në shi ti do në pjoj, qa do t'rinjë, qa do t'vesh? Po, pra, më të e njëra janë e bukur, pas taj do t'vesh. Në shi, qa temo që t'va, po, t'isha në atër moshun, ki kam tjetë 2 metra i kjap, qa do t'veshe në shi ti, do shtrishe vetë. Kam tjetë të mjeshu pare, kam tjetë. Mirë, dhe teme, unë sot të kam ftuar këtu, që të nga tregosh për valizat e grekëve, ushtarve grekë. Po, t'akor. Në shi, kam përgjëtime ata se kam të gjuar që duan një atë të vareza në Shqipërin. Pa! Po kjo këtë që njësë nësa ushtarë grekë ka në këtu. Aha! Në vitin 1920 unë të zgjota komandant i batalonit të mori. Aha! E luftoni me Gërgjin. Sa e morën vesh ata grekët që të veja unë komandant? No! Ua! Ti që një rezikë shumë të qatë i me? Për qëfar i rezikë shumë? Po ku të atërë bëja së rivike të një në ato palestrat të bryllit të gjëra. Wow! E, në bje celulari, mua shikoj unë duqa. O të me, e, që po bëjë palos bilardo me njëri dërri atë një, tre me njëri, thash për mua. Aha! Në tha mua të vesh komandant të atje të patarin të mori. Vaqë atje, unë po kur të dhe një gjaket baja se kam qenë këshu, e, gjoksi, gjoksi, e, gjësi, e, gjoksi, gjoksi, të të po me këshu. Më thot ajë komandanti grek mua, të vici më ta mua të për një darkë të nga mua. Vaqë të grek, tonë komandanti që e Minella. Vaqë ati ata greket aty rethuar, kishe një bjonde e krua që, e Helena ja që anje. Ajo sa më pa mua, sa lotë kështu të si qërta në asyt. Po këj kishe parë bukurit të tila, jo, po të nga bëjo. Ashtu, ha? Më thot mua Minella, jetë ja që i forë sa thonë, ta merë mandja i ta shonë. Një darë Minella, sa më ata i, një boksun, bëll Minella. Më tha mua, he, a do ha me do pim. He me po, ata pini në spia. Ku do fleqë, më tha mua, ku do një thashun me pami nga deti. Deti nuk ka tha, po po marri një piktur që ka deta. E mune ata, ora 2:00 sa po më zinë dhe gjumi, o në dëgjoj unë 20 e koha. Qirje teme, qirje teme. Qirje teme, qirje teme, hapsitur ishte Helena. Qirje teme kjo mua, dakord një thashun. Të nesër me në qërë prapë në darë, në gjumë, qirje teme, dhe aportit është. Të pas nesë me në kështu këtona po jo,
në sabatën, ditën së katërt, papaqit unë se me papaq shkolla. Kur doli kjo, o të më marrë që mua, tha, unë vdes. I thash, po tjerë kruam i nedës, o të më marrë që të vdes, ta. Qa ti bëja, ta lija? Ja, ja. Një të marrë Elenën aty në fshatë. E të të bëja që ka qenë kruam i nedës, të ashtë kruaja ime. O, vla, i matë një mentori, këthe Elenën aty po e morë, se të nga bësh bela me grepe. Jo, i thash nuk e këthe, Elena kruaja ime. Në sabat do li plaku pinde kafe në balkon, hajtë e këtu më tha mua teme të shoqë. Po shikoj Luginë Drinos, u shuplot në ushtar grek, ishte Minella aty dhe shokun kushti ti, Archilea, të shkurt i thoshin Akili. Më thot Elena mua, aman këthemi, tha se do lëndan, tha të vritemi. Jo, i thash shumë, nuk të kërë. Te e tha mentori, e shoqoj mentori Elenën, kur ma qëlloj mentori me dur nga bakoke. Më thot Elena mua, qëlloj e ta Akili, qëlloj e ta mu në themër. Në kohë që po qëlloj a unë, mos më tha plaku, ma lëvizit qifte. E kapi mund mulla që Akili. A ty për titja i, o, të me tha, kushtja ka të reguar kodin se unë e ndrova dhije, tha. A, ty, në shqesh këtë në pojo, kur jetë bine dha, mori Elena dhe tha, ne nuk duham vetëm Elena, tha, po duham dhe borjoj pirin. A ty unë dheja unë, e të urinë e të reke. Bam, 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 u amora Elenën. Dhe Elena u bërnuse në fshatin tonë, dhe fshati mori emin e Elenës. Meros njës Elenës, sot i thonë të Belena. A shumë të tim, edhe i qesëm atyre kërkën në mbrapa, o vri atje vri, tu këmbje celulari mua. O të me, e, qa për bënë, po vrasë të agrekin klavit, në mandet e klavit. Më tha mua është ndeshja sot për kupën e Republikës, ta Roma Lazio. Do vish, vaqë atje, unë fitoj Lazio, 2001. Unë dhe Duqa, ushtruam atje në darë, ku tonë përshikoj një zreshkane e unë në kratë të Duqes. I fjës një qash, kjo është a Klara Petaci, është dashtore Duqes. A kësaj, thamë pa mua, dy lotë sinqerë në Syri. Do ku kështë parë mashku, Duqa ishte binat 200 kile, ku tonë apo jo. Në darë do fjerë gjumë dhe ti, kur ndje një dorë dhe koka. Karoteme, karoteme. Karoteme, karoteme, kresit unë Klara Petaci. Karoteme, takorti, thashun. Të nesme prapë që, karoteme, takorti, thashun. Karoteme, nëse abatë ditës 4 në bari unë dhe të skafin. Kishe skaf personal? Skaf dhe du ka pasë dhe anirën, që vjetet. Mua, i thashun të pelenë se mbretë Elena. Tomash dhe mua, i thashun po ti të ashtu në duqës. O ti ose unë helmoj vetën, ta lija të helmojsh. Ashtu? Një të amarë në skaf, në det, vjosës të pelenë. Sa pa Elena kishë më fasule për të ngrëna, jo? Qash që, kjo është i thashun gruaja i mire, Klara. Sa po ti më ke mua grua, nuk ka i thashun, ne shqiptar në leot dhe në 7 gra i thashun. Jo të tha mua, o unë tha o qo, edhe italiane thoshte o unë o qo, i thashun, zhjun me njëra jatër, ku shqitonë është gruaja ime, kështu plasi lufta i palo greke, ja kështu e të të. Uaa, prandaj, ja kështu, ashtu, ku tira paske futur në luft, le more. Orë, po të tem që, orë, ka të qene dhe i suksesu kështu si që, ku tëna po jo, ka kësha unë dëshnore, ishte në Ameriko qupe, dëshuroj me mua 3 muaj dhe, fët, në Amerikë. Bravo! Po do t'i kështë në Amerikë ti! Ha, e këtë të i merë! Hajde, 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 ikime të apë, hajde! Hajde, mirë pasë, po kinë në një mëtojë, po kinë në një mëtojë! Patagonie! Patagonie, pilue! Që keni? Që keni? Që rinjë që në vjeve? Zoti Shef! Ula? A do i marëm shpërblimet e viti 3? Shpërblim do të marim vetëm imi, dhe korte? Dhe më shkëmi qatë. Qatë? Se vetëm imi, Zoti Shef! E ka vetëm shëllu dhe pishin. Oli vesh? Pasu. Si aty. U të jakë në shpishin, pasu ato vetë në qora peshe, ma manzime një. U të aty, regullo. Ashtu, gati, ujdesh që do vi komandanti, gati tu, në gati shmeri. Batalioni! Ashtu. Batalioni! Ajde, ajde, se batalioni, batalioni në shmendi dhe ti. Batalioni! Ajde, ajde, se në shmendi dhe mojte, he. Batalioni! Shurër. Batalioni! Gati! Tu!
Ku të bëjnë a jatë me këmishës? Hajde, i fashin, hajde. Bukur, i fashin. Ja me thuaj, raportëm. Qërdo? Qëti patajton? Qës Karamani është gati për fillimin dhe testimin të regulluat të mos kja kundimi truk gashërore. Rrugor, rrugor, ashtu rrugor. Rrugor, gore, gore, rrugore. Gore, gore. Bravo. E, ta ma. Atere, keni lënduar për sot? Po. Po. Keni lënduar? Kanë lënduar. Shumë bukur. Atere, do fillojmë me tabelat dhe do t'i shpjegojmë një nga një do të fjojë shumë. Ashtu është. Qa do me thënë kjo tabela të tu? E. Tabela tu. Qëtë një këtë një këtë Ti, ti, ande! Ti, ti! Ti! Unë e? E? Qa të mojë unë? Këta bele të qatë me dhe? Që kemi mojë që sa? Unë e të shpatë dhe mojë që kemi? Jemi shoka? Jemi shoka për qimi? Jemi shoka? Unë e të shqeta të qala për shkatë? Unë e të shqeta? Ande! Unë e të shqeta? Qa është këta bele të? A jo më duke që jam gjesh mojë. Këtë këtë janë gjesh? Shë janë gjesh. Një me lopatë për duket mua, që kur po hapë kanale aty. Edhe është anglisht ajo. Ashtu, e? Anglisht ajo, se kuptojnë. Dikush ka të regoj këtë? Me le komandant? Po, ka i? A i buri atë me lopatë të me thonë sa të bënë dërdim pa leje. Po. Kjo të regonë, se si mas përësive të ministrit Cajmirit Taherit, a ti të t'i vdhen prangat? Po? Falinderit. Po? Ja, po, mërë një të thëmi se vajti ona për gjumë, që mba këtu e mërëve? Ja, po, ja, gjumë, shumë mirë. Si urdo. Në përqive, në përqive e tua ishë një revolution dhe në përqive që për të mirë 4 dhe 3 dhe prapë këni studuar, e i studuar një. Një da bëri, kërë, ta zbrit, ta zbrit, më të kërë. Ta ta i, ta një, vazhdojnë me tabelën tjetër, kjo tabela këtu. E leje së të që s'ka rëmen? He, po? E ti një natë? Qa është kjo? Një që, unë e një atë gruaj, që nga surat jenë një. Një natë, një ungë, shuk, shuk, a qështë tabelën? Qa është kjo? Një që, ajo është grua nga Raburi. Së pa fërë? Ishte e përdal për kohë. Kjo, qa, do me dhënë e përdal? Do me thërë një kjo që kërë si se ditë atë. Dekor. E për dalë do të thot e pa dalë, s'ka dalë nga shpia. Ah, pa dalë. Jore, jore, për pëse ma shtranër, pëse? Kështë vramër, vramër. E vramë? Iku, iku e la për sërë me presh në dorë e la. Qa la fërë? E la buri me qërë? Me presh në dorë. E këtë shkë, s'ka ka vajtë u kile preshit, mi kërë? Qishë marë më tështë, olëme, olëme! Olëme, olëme! Se më tristë të dirë. E në tështë, gruja pa burë, është sëma pa furë! Dikë, dikë! Kërëndu, bravo! Kërëndu, po kjo bicikleta të duke, e, ka bërë? Bicikleta, bicikleta duhet njëtë e në njerë, duhet të aket haruar në njerë. Mos kërkoni kohë fare. A rregu, vazhdoj me tabelën tjetër, tabela që çfarë tregon? Me vështirësi të komandant. Po. A jeta tabela atë që më thonë se këtu afër, ku do të zonë të shiten sutena. A të shohë në tjetër? Ëh? Sutena, sutena e pra. Qo një umri du tjetë? He? Qo një umri du tjetë? Belisë një komandant? Do. Ta filmu se qa një umri janë ato? He? Ato janë ose 4, ose 5, ose 3 shikam dhe. Ho? Po si i dalon ti se 4 atë e o 5? I daloj. A të? Pa. Mirë në regull. Po si? Po si shka një umre më të vogële. Ato gra tona i kam të vogële, i kam duhe një umre më të vogële. Të vemi në ndryqan tjetër se mundë, e? Matin qitë, jo, si bëjnë. Tines nuk i bëjnë, e? Martinis, jo. Martinis i përfarë. Po, kipë, po, se përstu tjena në rruga, po, ajde, në regu.
Mirë, vazhdoj, bravo, më përqeni shumë. Atere, këta bella këtu që atregon? Me lejë të t'i të mandan? Po, bidin. Ajo, unë mendoj që duhet jetë motel. Motel? Ha. E ka është moteli? Moteli jëtë, a i vëndi ku t'kojnë ata. Qa bëjnë ata? Po bëjnë... Këto të vendo? Këj që në njerë vendi? Vetër të vdekshme. Ha? Vetër të vdekshme, se pa vajtëm njerë bashkë nuk vipa të njerë moteli. Nuk vipi që vëndë. Oj njëra, o mos debim! Po vajtëm moteli të tonë që a zdeu është i moral. Qa da fa? Në s'ke mënyrë. Po t'i të hotel, hajde dhe. O ma të jo, nasi më një. Mi në regu, vazhdoj ma tërë me tabelën tjetër. Tabelën tjetër? Jezu, mi më manda. Po? E ti unë se qarë është, jo? Në më në e thua, ja. Ha, ta them. Në më thua, e thua. Jo, jo, ishë të them. Po thua, e thua, he. Ha, ta them. Ha, thua. A jo është krevat. O, që ku qarë atë, të gjithë e shikon që është krevat. Po, po, e shikon të gjithë, po, është krevat dopje, se ti unë. Ja shikoj një rëvet, i e me kuftoj e vetë. Dopja, e? Dopja, e? E një mirë dopja në ti, e? E po, e një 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 rast në fest. Bravo, bravo, Sofia, bravo. Unë mendoj që këtu në mërë dy vetë. E? Unë mendoj që këtu në mërë dy vetë. Po, dopja është për mua e për ty, budala, i fjot. D'akord. Dopja është për vetë e me një femër. Në regu, a tërë vazhdo me ta bedin tjetër. E, këtë ti unë komandant. Po? E. A jo të me tregu se ndeshja ka dal X. Më t'i dan qitë nga pas X. Ba, poli pak. Marti. Ma në të regota një? Gjani këtu një, që sa të një këve të duaj. He, he, në që mende, he. Që pune me në pak këtu? He? Nuk është në te pelena. He? Që? Dali? E të pune kësa i vramës. Që në fërë? Që? E qëmë që një një në këpës, e në një tja të bëqë i kletës, i për shpime është të tjene. Avash, avash, avash. Ja, ja. Dhe komisariatit, gati, dhe komisariatit, para!